Në 4 vitet e fundit kemi filluar rindërtimin e rrugëve në Teto për t'i azhuruar si për një qytet me fluks në rritje. Tani shkojmë një hap më tutje për të ndërtuar unazën e cila do të evitoj kaosin e trafikut në qytet, kurse me parkim të organizuar do të krijojmë më shumë hapësirë për të lëvizur dhe për të jetuar më mirë.